Kështu më dha truri. Okej. Do të shohim edhe një video të filmuar në ambientet e shtëpisë Asiri Mandrit, ku duket se ai përdor dhunë fizike ndaj gruas. Është një video që sjell në Open nga kolegu Maçi, gazetari Marin Maçi. Shohim video, në më pas Maçi do mundohet të na shpjegojmë tepër. Jam pamjet marra nga kamerat që ka instaluar vet Mandrin në banesë. Nga kamerat që Mandri ka instaluar në banesë, shihet një moment që shikoni që qëllon dhe shortën, apo jo? Po. Maçi. Ky moment, të paktën edhe si pas bashortës së 34 vjeçarit, ka prekur kulmin e gjithë kalvarit gjatë, si që ajo e ka shpjeguar edhe në kalzimin e bërë në polici, ku ajo nuk ka duruar më dhe i është drejtuar autoriteteve për denoncuar pikërisht dhunën psikologjike dhe dhunën fizike nga bashorti i saj. Ka qenë mëngjesi i katër shkurtit, kur 34 vjeçari është zgjuar nga gjumi dhe teksa qëndronte me fëmijët e mitur, janë katër vajzat që kishin nga martesa 12 vjeçare, katër vajzat mitura, më e madhja 8 vjeç, kanë qenë duke qëndruar në ambientet e brendshme të banesës, kur pas një debati fillimisht verbal, 34 vjeçari është çuar dhe edhe në shpjegimin që e reja ka dhënë, ai e ka goditur atë në krahun e majt dhe më pas debati ka përshkallëzuar verbalisht pasi ka ndërhyrë nëna e Asiri Mandrit. Por gjithë ky debat ka nisur për shkaq të xhelozie dhe pas një kërcënimi apo kanosje që e reja pretendon se i ka ardhur nga bashorti i tij ku i ka thënë të marr fëmijët dhe të marrë rrobat që ajo ka në banesë për t'u larguar tek prindit e saj pasi dyshonte për xhelozi. Ka qenë një rrëfim relativisht i gjatë, në fakt nga 31 vjeçaria, e cila është ka deponuar pretendimet e saj në komisariatin numër 3, i cili më pas ka vepruar duke bërë edhe arrestimin e 34 vjeçarit pas sekuestrimit të pamjeve filmike, për cilën e reja pretendon se ndodheshin në serverin e shtëpisë. Okej, tani pyetje për historinë. Gjithçka flas për këtë moment, pra për videon që ti na ke sjell, gjithçka ndodh si të shohim në sy të fëmijëve, ëh, katër fëmijë të mitur, të cilët asistojnë në një skenë në pamje dhune. Në pamje tek një prej ambienteve duket edhe një patericë, është paterica e tëmës 34 vjeçarit dhe në moment dhe në momentet që ka konfrontim fizik mes tyre pasi kur e ka goditur në krahun e majtë, pra? Po e reja. Po, e shikoj tek dera, po, është patericë, dhe në momentet që goditet e reja nga Asiri Mandri, nëna e tij ngrihet më njëherë në këmbë dhe në ato momente thotë dhe 31 vjeçaria në polici se ka qenë pikërisht ajo që ka ndërhyrë për të shuar këtë përplasje fizike që si pasaj vinte në mënyrë të vazhdueshme për shkak të xhelozisë që kishte Asiri Mandri. Ne filloj me ngjarjen. Kjo nuk është kamera e vetme që ka patur në shtëpi Asiri Mandri? Kjo është një nga shumë kamerat që ai kishte instaluar në të gjitha ambientet e brendshme të banesës, krahas kamerave të sigurisë në pjesën e jashtme të godinës së gjykatëse. Të paktën prej një viti që në momentet që 34 vjeçari është larguar për në Gjermani, atje ku punonte për të siguruar disa të ardhura dhe aty kanë nisur dhe ku është teksuar më shumëti dhe dyshimet e tij se gruaja kishte lidhje të tjera jashtë martesore. Por bashortja e Mandrit të pretendon se konfliktet dhe dhuna psikologjike ka nisur rreth 3 vite më parë, kur i riu ka shfaqur shenjat e para të xhelozisë dhe dyshimit se bashortja e tij e tradhtonte për shkak të disa veseve që ai kishte shfaqur kohët e fundit, ku si pas saj pretendohet se luante bigjoz dhe konsumonte lëndë narkotike, çka kishin sjellë dhe këto reagime tek ai në ambientet e brendshme të familjes, aty ku prezent të kësaj dhune ishin edhe fëmijët. Duhet Po qëllimi vendosjes së këtyre kamerave më rezulton pak mua i pakuptim. Duke patur parasysh që janë kamera që vendosen në ambientet e shtëpisë, në shtëpi jetojnë prindërit e tij, pra pse kamerat në shtëpi? Kamerat në shtëpi, të paktën sipas
vetë denoncueses, pra në këtë rast gruas e tij, vendoseshin për të kontrolluar lëvizjet e fëmijëve të vetë bashkëshortes së tij dhe nëse kjo e fundit kishte hyrje dalje në banesë pasi kohët e fundit, ajo ka pohuar se nga 34 vjeçari ishte kërkuar të linte dhe punën që ajo bënte. Pra nuk e lejonte që dilte. Nuk donte që ajo të dilte pasi ajo rrëfen se nuk i është ndaluar, pra nuk është izoluar që ajo të dilte nga banesa, por nuk donte që ajo të shkonte në punë, por pamundësia ekonomike ka bërë që fillimisht ajo të largohej nga një fasoneri ku punonte për vitesh dhe më pas të futej sërish në punë për të siguruar ato pak të ardhura për fëmijët e saj. Madje ka patur pretendime që pamjet filmike të cilat administroheshin nga këto kamera, të mos kontrolloheshin, nuk janë kontrolluar vetëm nga Asiri Mandri, por ajo pretendon se mund t'jen përdorur edhe nga persona të tjerë të cilat merreshin me monitorimin e saj në gjatë kohës që ky fundit ishte në emigrim. Ndërkohë vet i arrestuari ka pretenduar se kamerat nuk kanë patur këtë qëllim, nuk ka qenë xhelos, por janë dhënë për shkak se zona ku ai banon në Kodër Institut është një zonë e cila njihet për vjedhje të bizneseve dhe kjo ka ngjallur frikë tek ai dhe ka marrë këto masa që ai quan edhe në çdo dhomë të shtëpisë, do ishte pak e çuditshme. Duket pak sa duket pak sa duket pak sa e çuditshme për vetë faktin se ai ka ngritur edhe pretendime të tjera për gruan ku ka thënë se do ti e ka kanosur me jetë, nuk ka qenë ai që ka shfaqur shenja xhelozie por ajo dhe pretendime këto të cilat në fakt janë pasuar edhe nga një far tërheqje nga vetë e reja e cila po, në media më pas nuk më pas. Do të pyes. Pra ajo ka ndryshuar dëshmi. Ka ndryshuar dëshmi, por ky ndryshim dëshmie është bërë vetëm për para medjave. Një minut, dëshmia e parë ka qenë për izolim dhe dhunë. Izolim dhe dhunë psikologjike në prezencë të fëmijëve. Më pas, para medjave ka ndryshuar më pas, për para medjave, interesimit të kolegëve të shumë të i është përgjigjur se ka qenë në një moment të dopsie nga ana saj që është drejtuar policisë dhe se nuk ka asgjë të vërtetë, kamerat janë instaluar për saj, po ky pretendim ka mbetur vetëm në pra nuk është drejtuar në polici po, për të tërhequr. Nuk është drejtuar në polici për të tërhequr denoncimin e bërë pranë komisarit. Pse mendon se ka ndodhur kjo?